Dali në dritë detajet të reja rreth largimit nga Shqipëria të vëllezërve indian, Nitin dhe Çetan Kumar Sandesara, të shpallur në kërkim në Indi për krimin e një skeme gjigante mashtrimi financiar. Në 20 mars, vëllezërit indian janë larguar me një avion charter nga aeroporti i Rinasit dhe kanë kaluar kontrollet pas një problem, pasi ndaj tyre nuk ishte lëshuar asnjë urdhër arresti ndërkombëtar. Të njëjtën mënyrë për t'u larguar nga Shqipëria ka ndjekur edhe kunati i tyre, 59 vjeçar Hitesh Kumar Patel. Në 22 mars, teksa në aeroport e priste një charter i linjës Tiran-Dubai, a ju arrestua në bazë të urdhrit të arrestit të ndërkombëtar të lëshuar nga autoritetet gjyqësore indiane, si dhe me kërkesë të Interpol India për ekstradimin e ti. Gjykata e Tiranës e ka cilësuar të lishëm arrestimin e 59 vjeçarit dhe e ka caktuar masën e sigurisë të arrest me burg me afat 40 ditë. Indiani Hitesh Kumar Patel pretendon se përndiqet nga shteti indian për shkak të bindjeve të tij fetare dhe politike, duke ju referuar lidhjeve të tij familjare me familjen Sandesara dhe sepse është i afërm i kryetarit të opozitës indiane. 59 vjeçari pretendon se ky fakt është njohur edhe nga gjykata e lartë në Nigeri, vendi ku ai aktualisht është rezident sipas mbrojtësve të tij. Autoritetet në Nigeri nuk kanë lejuar arrestimin dhe ekstradimin e Patel. Avokatët kërkuan një masë më të butë sigurie, nisur edhe nga gjendja e tij jo e mirë. Por në arsyetimin e gjykatës së Tiranës, theksohet se Patel akuzohet për pastrim parash në shuma të mëdha, një vepër penale me rrezikshmëri shoqërore të lartë, për të cilin sipas ligjit indian parashikohet një dënim deri në 7 vjet burgim. Gjithashtu, sipas gjykatës, Patel është në moshë relativisht të madhe, por nuk u provua se vuan nga ndonjë sëmundje veçanërisht e rëndë. Sa më sipër, gjykata caktoi masën e sigurimit arrest me burg 40 ditë. Sipas mediave indiane, vëllezrit Nitin dhe Çetan Kumar Sandesara ishin truri i skemës së mashtrimit me kredite marra nga bankat shtetërore. Ata zhdukën përmes kompanive offshore një shumë prej 725 milion dollarësh amerikan, por i vetmi urdhër arresti ndërkombëtar që u ka mbritur autoriteteve shqiptare ishte ai që mbante emrin e kunatit të tyre, i akuzuar si bashkëpunëtor në mashtrim.